Vizion me hapësirën e fleshit informativ të orës 10, ndajmë së pari ngjarjet kryesore. Pakor pas aksidentit të rënd me 3 viktime në afërsi të Tegut, reportëve mëson se 2 vajzat që kanë humbur jetën janë Erisilda Abedini, 22 vjeçe, dhe Sikela Poroj, 23 vjeçe. Burimet bëjnë të ditur se Klevis Ruçaj e kishte marrë patentën para një viti, ndërkohë që ishte ndëshkuar 5 herë nga policia rrugore për shkelje. Një shpërtim i fuqishëm në banesën e Skënder Ligës në Sanxhak ka shkaktuar dëme të mëdha materiale. Lika është babai i autorit të vrasjes së biznesmenit Eraki Peroli një vit më parë. Banorët, të cilëve u janë dëmtuar shtëpitë dhe bizneset, thonë se kishin menduar se mund të ishte tërmet. Sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi ka kundërshtuar vendimin e Ilirian Celibashit për plotësim dokumentesh nga ana e Partisë Demokratike, por kreu i KQZ-s ka thënë se nëse Basha nuk firmos, PD-ja rrezikon të mos të regjistrohet. Pas lajmit ekskluziv të publikuar në Report Televizion në pak ditë më parë se SPAK ka nisur hetimet nga ish-ministrit Arben Ahmetaj, Biroja Kombëtare e Hetimit ka ushtruar kontrole në banesat e partneres së tij Eriola Hoxha dhe të ish-gruas Albina Manska. Artan Lame është shkarkuar nga posti i kreut të Agjencisë Shtetërore të Kadastrës dhe në vendet i pritet e mërojt Dallën Dyshe Bici, e cila ka mbajtur postin e drejtoreshës Inspektoriatit Kombëtar të Mbrojtjes së Territorit. I dërguari i Bashkimit Evropian për dialogun Miroslav Lajçak ka deklaruar se asociacioni i komunave me shumicë serbe do të themelohet konform modeleve ekzistuese europiane, por asociacioni momentalisht nuk është në agjendë të dialogut. Të paktën 7 persona vranë dhe 8 u plagosën pas të shtënave me armë në një kishë të dëshmitarëve të Jehovajt në Hamburg të Gjermanisë. Rrethanat janë ende të paqarta, ndërsa reagimi ka pasur nga zyrtarët më të lartë të vendit.